Jam sot në Jezerc, së bashku me Gazmendin dhe ish bashkëluftëtarët e tij, të cilët 24 vite më parë fituan një betejë të rëndësishme në rrugën e lavdishme të lirisë. Në kuadër të aktiviteteve për javën e pavarësisë, është e jetë rëndësishme që të kujtojmë dhe të nderojmë ata që realisht e bën të mundur këtë ditë. Megjithatë, sot kemi një tjetër betejë të përbashkët për cilën na duhet unitet e vendosmëri që ta luftojmë. Fatkeqësisht, çdo ditë nga Kosova po na larguan më shumë se 103 duke kërkuar një jetë më të mirë në Evropë. Është jetike që ne të angazhohemi për të krijuar një shtet fuqishëm, ku të rinjtë tonë do të kenë më shumë mundësi dhe shanse për të pasur një jetë e një të ardhme të mirë fillt. Veteranët tonë kanë luftuar për të ardhmen më të mirë, e shumë prej tyre edhe kanë dhënë jetën. Tani, në nderim të sakrificës së tyre, është obligim dhe detyre jona që të realizojmë atë ideal të tyrin, duke ndërtuar një të ardhme që rinia e meriton. Apo jo, Gaz? Pa dyshim, kryetor, të rinjë tanë janë aseti më i madh që kemi në Kosovë. Ata janë bërthoma e vizionit për ndërtimin një shtetit të zhvilluar e me mundësi të barabarta. Prandaj, si një ish luftëtar u QK-s, së bashku me bashkëftarët të tonë, që si të rinjë kemi rrezikuar edhe jetën për lirinë e këtij vendit, i ftojmë të gjithë të rinjë që të besojnë në Kosovë. Bashkë, siç kemi fituar shumë betejë më parë, mund ta fitojmë edhe këtë. Do të besojnë në të ardhmen, do të besojnë në shtetin e Kosovës. Besojnë në të ardhmen, besojnë në shtetin e Kosovës.